Kesh letra. Po le, moj nane letrat, mos po doni më marrë qafë, more për burrë plak, po çfarë letrash? Me ban se fo, vëllaj. Po çfarë se foj, moj nane, unë hala 20 vjet atë shkollën se kum kry, oj nanë. Po, të ki me hangër, boka. Oj nanë, inshallah nuk i kini këto met më marrë në qafë. Ka vendos që ka jam ja po fshojin. Jo, moj nane, ka dale qaj një ka bani kështu qysh, moj nanë burrë plak, doni më pëqu veç i ka letrat? Ka letra që ka jam ja përshën si marru, fukarallak, po kena. E tash që në fukarallak mu më ma nxi jetën. Plus edhe 5000, oj nana, a keni tru që jeni ka bëni kështu? Nane, ka dalë mos u nxej, ka dalë mos u nxej se terbi selam. Po çfarë selameti, nane, ma mirë, ho buk e kryp, se më qu me shku me këshyrë fëmi, 5000, oj nanë. Fukarallak. Po lepri në poshtë zoti se doni më ma shkatru jetën, oj nanë, unë hala 20 vjetë si kam. Hajde se bëhet mirë. Po çfarë miri nanë, burr plak, po më qoni veç i ka letra, drejt, që e hangët edhe këtë punë. Bon mirë, bëhet. O, zot, më shkatrut. Hajde, që ka jam të kinon, se shkur të mesh.